Ta shohësh nga harta duket si një pik ujë në oqean. Kjo është Kosova, vendi më i vogël dhe më i ri në Evropë. Shtrihet në qendër të gadishullit ballkanik dhe rrethohet me Serbinë, Republikën e Maqedonisë, Shqipërinë dhe Malin e Zi. Ky vend i vogël numëron 1.8 milion banor. Si një vend multietnik, në Kosovë jetojnë disa komunitete. Shqiptarët, serbët, turqit, boshnjakët, romët, ashkalinët, egjiptasit dhe goranët. Brenga shqetësimi më i madh në këtë vend është papunësia. Ky fenomen është i shprehur sidomos tek moshat e reja. Organizata UNICEF Innovations Lab Kosovo për 6 vite lufton këtë dukuri, duke përkrahur grupacione të komuniteteve të ndryshme në të gjitha komunat e Kosovës, e duke u fokusuar në zonat e largëta rurale. Një prej qëllimeve kryesore është ngritja kapaciteteve të rinjeve dhe të rejave, duke përfshirë grupet më të marginalizuara. The lab got underway in 2010. UNICEF was looking at a set of questions. How can we address the enormous set of challenges facing adolescents and young people in Kosovo? How can we realize adolescents and youth as an opportunity and not as a challenge for Kosovo? At the same time, we were asking questions around how do we use this new set of emerging technologies that can help us do incredible things for children and young people? How can we help bring young people closer to decision-making processes to make sure that politics, to make sure that services are responsive to their needs? We are dedicated to three things. One, we are looking at new and emerging technologies and how we can take advantage of these technologies in the service of children, how we can help our partners, how we can help our public institutions, even how we can help UNICEF and other UN actors take advantage of some enormous changes and developments in the field of information and communication technology. The Innovations Lab gives an opportunity for UNICEF to provide new solutions to problems that are much more effective in bringing about results for children. It is able to reach out to through new technologies to many more audiences than in the past. We are able to provide real-time monitoring of our programs so that we can detect any problems quickly and address them swiftly. This is a clear example of how UNICEF has incorporated responsible risk-taking, because it's about coming up with new ideas, testing them on the ground quickly to deliver the best results possible, also in a short period of time. 50%, one in two of the population in Kosovo is under the age of 25. And this is a great opportunity for Kosovo because young people are in fact very much in tune with the global digital information culture. They are very adept at using social media, at using digital tools. And in fact, in a recent survey that UNICEF has done, 9 out of 10 young people between the ages of 15 and 24 use the internet, have computers, and therefore it is a great opportunity for Kosovo because the young people of Kosovo are part of the global digital culture.
the young people of Kosovo have seen an opportunity provided by the Innovations Lab that they can actually be part of solving the solutions of children and adolescents. Rrjeti edukatorëve bashkëmoshatar apo siç njihet PEN, si rrjet u themelua në vitin 2004 me një projekt të financuar nga UNICEF, ndërsa si organizatë joqeveritare filloi të operojë në vitin 2008. Ky rrjet është i përfshirë në 29 komuna të Kosovës dhe ka mbi 1500 vullnetar, ndërsa brenda në PEN janë të punësuar rreth 35 persona. Projektet kryesore të PEN-it janë laboratori inovacioneve të Kosovës, të cilën e implementojmë së bashku me UNICEF-in dhe mbështetet nga ADA, do me thonë Agencioni Austriak për Zhvillim, dhe nga ING Banka. Innovations Lab Kosovo u jep mundësi të rinjëve të shprehin problemet që kanë si komunitet. E më pas këto probleme propozohen si ide për të analizuar nga një grup profesional. Në laborator çdo 3 muaj paraqiten rreth 100 aplikacione, prej të cilave selektohen vetëm 10 e pastaj për të marrë pjesë në punëtori. Gjatë realizimit të projektit dhe kohës së trajnimeve, stafi UNICEF dhe PEN u ndihmon në zhvillimin e ideve. Sidomos në këtë aspekt kontributin më të madh japin mentorët e secilit grup. Përfitues në këtë rast janë 4 të rritur nga SOS Fshati, ku përmes trajnimeve në Upshift u aftësuan me njohuri të reja, u informuan me fushat e ndryshme të biznesit të jetës. Gjatë implementimit projektit ne kemi pasur disa llojet aktivitetet, kemi fillu dhe më thonë me një takim motivimit, të cilin e ka bërë njëri nga mentorët e Innovations Lab, ka bërë Laura Traqa, ka bërë takimin e motivimit të pjesë marsve. Në aktivitete kanë morrë pjesë gjithsej 15 të rinj nga shtëpia e rinis, që është projekti SOS Fshatra Fëmijëve. Kemi pasur trajnime të cilat kanë pasur bëjnë me vetëpunësimin me sipërmarrjen. Dhe gjithashtu kemi organizuar dhe disa punëtori, të cilat kanë qenë më shumë me përpunimin e kartolinave, sikur kjo që jemi duke bërë tani. Pas implementimit të projektit ata përfituan shumën prej 2000 euro. Sot kanë të krijuar këtë biznes kreativ, i quajtur dekorime nga dora ime. Kompania jon ofron shumë gjëra të ndryshme, të cilët janë ftesat, dekorimet e ahengjeve të ndryshme, dekorime me balona, gjithashtu dekorime me dekorimet e veturave të ndryshme. Gjithashtu kemi pasur dhe përkaj nga SOS Fshatrat e Fëmijëve, cilët nga kanë ndihmuar që ta paguajnë këstin e qeras, nga kanë gjetë disa punë që kemi punuar një për ta, gjithashtu nga kanë ofruar dhe mbështetje të ndryshme financiare dhe jo financiare, që nga kanë ofruar në shfrytëzim objektet e tyre, në të cilat edhe i kemi mbajtur punëtori, dhe gjithashtu punën fillestare i kemi filluar në garajën apo në podrumin në shtëpisë të rinisë. The other two components of the lab, we spend a lot of time thinking about how we can help young people be advocates for themselves, how we make sure that they have knowledge of their rights, that they're able to engage with duty bearers to make sure that their rights are realized and respected. And then lastly, the big goal of the lab in some ways is to work ourselves out of a job. We see a generation of young people in Kosovo and around the world who are set to inherit a number of enormous challenges: climate, political instability in different places in the world, poverty. We need to be ensuring that this generation is prepared to tackle these challenges. And so a lot of the work we do is grounded in helping young people become social innovators and social entrepreneurs so that they can understand those problems, build
impactful, meaningful solutions to those problems and ultimately deliver those solutions to help still other people. Edhe gjashtërinjtë e Graçanicës në krye me Jovana Savicevic, zhvillua një shtëpi kreative krejt kjo fal Innovations Lab Kosovo. Pa, generalno moje iskustvo na apšiftu je bilo stvarno dobro, gde sam naučila mnogo toga, naučila sam da pišem projekat, pre svega jedna od najbitnijih stvari koje se nauči na apšiftu, gde smo se družili svi zajedno, svako je pomogao koliko je mogao, svi smo davali svoje ideje, svi smo pokušali nešto da izgradimo zajedno, što će da traje i što će u stvari da uspe uopšte. Što se tiče uopšte Upshifta i njihove organizacije, ja mislim da je to jedna veoma dobra organizacija koja radi svoj posao kako treba. Veoma su svi oni koji učestvuju tamo druželjubivi pre svega. Upoznali smo nove ljude, nije bilo nadmetanja, nije bilo nikakvih problema što se tiče nas Srba i Albanaca. Zajedno smo provodili vreme i van radionica gde smo se okupljali u prostorima, pevali karaoke i ostale mnoge stvari. Idejt dhe punimet që gjendën të ekspozuara brenda kësaj studio janë realizuar nga dora e tyre. Pa pre svega, kada smo završili taj projekat i kada smo dobili projekat, mi smo morali da nađemo jedan prostor u kome ćemo sve to da radimo. Naša ideja je bila da otvorimo jednu kulturno-društvenu organizaciju, tačnije kulturno-društveni centar koji se zove Creative House, gde smo mi želili da okupimo omladinu od mališana, bukvalno od 5 do 105 godina, gde će oni moći da se ostvare i da iskažu svoje ideje, a pritom i da nauče neke nove stvari. Kada smo uspeli da sredimo ceo prostor, mi smo krenuli sa izradom projekta, a to je da uradimo knjigu utisaka kao i Red Box. Red Box služi za to da imamo ga u kreativnoj kući u opštini gde možeš da snimiš svoju poruku i to se direktno ide na sajt kreativne kuće. Pas përfundimit, kjo projekt u prezentua edhe në shkolla. E po në këtë ambient frymzues janë mbajtur edhe aktivitetet të ndryshme, si ajo e grafikës dhe mbrëmjet multikulturore, ndërsa momentalisht përmbajt edhe një kurs i gjuhës angleze. Për mes podiumit, këta të rinj nga Ferizaj shprehen shqetësimin e tyre që e përballojnë si komunitet. Qyshin a i involvun në podium kanë qenë në rjetet sociale, cilat na kanë njoftu për podiumin, atëre na si grupina bo, kena aplikun dikon 9-10 veta për podium edhe jena pranu gjithë. Si antor të Ferizajt, kena vazhdu me ligjeratat për podium, gjithashtu për mes podiumit kena bo edhe një holumtim me 459 trinjt komuniteteve Roma Shkali Egyptian. Për mes kësoj holumtimi kena vrejt që diçka që e brengus më shumë komunitetin ka qenë braktisja e shkullës, ku edhe kena vendus me bu një video avokuse, fushat avokuse për edukim, edhe kena bo kena qitë në YouTube, kena pas shumë rezultatet mira. Misioni i PEN është fuqizimi të rinjëve dhe të rejave për të bërë agent të ndryshimeve pozitive në shoqëri. Pasi që PEN-i është organizator i nora dhe punon me tri, të bëjmë sa ma shumë fuqizimin e rinis, të parandalojmë dukurit negative në Kosovë, miremi shumë edhe me barazin gjinore dhe në këtë mënyrë të ecin sa ma mirë projekte, të ecin sa ma mirë aktivitetet dhe rinia që thojmë gjithmonë është e armja Kosovës të bëjmë ndryshime pozitive në Kosovë.
Innovations Lab Kosovo deri sot kanë mbështetur 174 projekte, 522 themeluës të rinj, 120.000 përfitues direkt, 38 projekte të mbështetura multietnike, derisa 56% kanë arritur të kenë edhe mbështetje institucionale, ndërsa 83% kanë vazhduar me aktivitetet pas implementimit të projektet. Metodat dhe teknikat e programeve të Innovations Lab Kosovo sot janë bërë model praktikues edhe në 16 vende të botës. We've actually been working with our colleagues in UNICEF in Palestine and have launched the program in Palestine, the platform in Palestine, so that young people in Palestine are already finding volunteer opportunities, ways to contribute to their community using Palestine volunteers. Same technology that we developed for Kosovo at use in Palestine first. So really exciting bit there. And that's how DC works. We build for here, we build with an eye toward how it can be useful elsewhere in the world.